dhe valet e radhës. Do të na paraqiten nga ansambli i këngëve dhe i valëve Bajraktarit nga Prishtina. Kanë traditë dhe të gjitha veprimtaritë artistike i kanë me vete. Ky grup është mirëpritur për herë me entuziazëm nga publiku Ardashës. Është prezentuar me vlera të mirëfillta artistike. Në këtë edicion të festivalit Anadrinia Johan, ansambli Bajraktari vjen me këto pika. Ilir Sakolli vjen me këngën Ilirida. Pastaj Selim Lubnica do të interpretoj këngën Syrin Vashë Mos Malur. Dhe krejt në fund, Suit Malsie me koreografën Suzana Trenica. Thank you.